Krye prokurori antimafjes italiane Federico Cafero de Raho pas takimit me krye prokurore shqiptare u shpres se për të goditur grupet kriminale dhe mafjen, duhet së pari atyre të shkëputen lidhjet me politikën. Këto deklarata de Raho i bëri pas takimeve ndërsa në agendën e tij zyrtare u takua dhe me ministrin e brëndshëm Fatmir Xhafaj. De Raho ndale edhe tek trafiku i drogës ku shpres se kanabis vazhdon të mbetet një shqetësim, por për hetuesin italiane, grupet kriminale shqiptare janë përfshirë dhe në trafikun e kokainës dhe janë shtrirë dhe në veriun e Italisë. Grupet kriminale në Shqipëri po bëjnë aleancë me grupet në Itali. Shqetësohemi së tepërmi për trafikun e kokainës. Grupet kriminale janë të pranishme jo vetëm në Bregdetin jonë dhe në zonën e Kalabrisë, por edhe në pjesën veriore të Italisë, në detin Adriatik. Sikur e kam thënë, po krijohen aleanca mes grupeve kriminale. Kemi zhvilluar hetime të përbashkëta dhe kemi vlerësuar rezultatet për hetimet e përbashkëta. Kemi bërë hetime domethënëse që evidentojnë bashkëpunimin që kemi pasur me Shqipërinë. Vetingu në polici është shumë i rëndësishëm. Trafiku i kanabisit vijon të jetë shqetësim për Italinë. De Raho kreu dhe një vizit pranë njësisë task force të policisë shqiptare, e cila prej një jave ka nisur nga puna dhe si fokus ka goditjen e grupeve kriminale dhe aseteve të krijuara në pasuri të luajtshme dhe të palueshme. Largimi punojësve që mund të kenë bashkëpunuar me grupet kriminale është shumë e rëndësishme. Duhet krijohet një strukturë besueshme dhe të individualizosh njerëzit e ndershëm. Gjatë punës time kam goditur grupe kriminale që kishin persona në polici. Për vite këto struktura nuk kanë funksionuar në mënyrë më të mirën e mundshme. Këtë na e ka thënë edhe ministri i brendshëm. Vetingu tregon dëshirën e mirë që luftohet krimi. Operacionet mes dy vendeve janë serioze për të goditur grupet kriminale. Nga ana tjetër, zyra e krye prokurores Marku ka sqaruar se hetimet e përbashkëta pritet të kompletohen me mbritjen e disa letër porosive nga Italia. Aktualisht ndërmjet prokurorisë shqiptare dhe asaj italiane funksionojnë dhe grupe të përbashkëta hetimore, përfshirë ato mes Barit, Ankës dhe Leçes, ku së fundmi janë goditur shumë grupe të trafikut të drogës.